Pra, ti ke shkuar një herë në Argjentinë, ke shkuar në pikën më jugore, në skajnë më jugore të asajane të globit, dhe ndërkohë nga ana tjetër pastaj e nis për Antarktidë. Nga nxet ke shkuar në të ftohtë praktikisht. Je, bie që mora dy valizhe me vete, një për rrobat të ngrohta dhe një për kasile për Antarktidë. Dy ditë të ka zgjatur udhëtimi nga Argjentina për në Antarktidë. Sa të kushtoi bileta? Bileta bente $9,000 për të nisje na Ushuaj, të rish 9 ditë në Antarktikë, edhe pasi të kthesh edhe 2 ditë me mbrapa. Po. $9,000 amerikane. $9,000 për të shkuar nga Argentina në Antarktidë. Vetëm nga aty mund ta nisje udhëtimin për Antarktidë apo zgjodhe ti vet për ta bërë udhëtimin nga ande? Shumicët e anijeve edhe shumicët e programeve që të qojnë atje, se vetëm disa kompani kanë të drejten për të ikur në Antarktikë, nisen në Argentina. Kështu që je detyruar një farë mënyrë që shkosh nga Argentina.